Humbja e vllaznisë tremenjer në transfert me Laçin është analizuar gjerësisht në emisionin Emocionet e pas ndeshjes, transmetuar pas ditën e së shtunës në ekranin e RTSH Shkodra, të ftuarit në panelin e gazetarit sportiv Gasper Marku, video analisti Ardit Mani dhe trajneri i futbollit Valmir Kurti kanë folur me nota kritike për paraqitjen zgjënjyese të Kuqebluve. Rreth 15 minuta loi, vllaznia ushtroi presion deri në momentin që bën golin. Është e çuditshme, them të vërtetën, që mas golit është paktën po thuj se në disa ndeshje që ne vllazninë shohim çdo moment që ne shënojmë gol, tërhiqemi. Dhe të them të drejtën, mas golit që bame, Laçi u bame ofrik, deri në momentin që u bani edhe një gol që u anullu, por të goli dytë, që të them të drejtën në fillim më dukë si hapsajt, por duke pa mrapa, mas në përmendimin tim, normalisht që është interpretim edhe i arbitrave. Por përmendimin tim nuk ishte upside. Ma se vllaznia ka të arsani është që është duke të reguat dy ftyra në loj. Ja, dhe për afërsisht ka të reguat të neshe që këna hup. Pra Albania një pjesë të parë të mirë, me rritëm, pjesën e dytë, duke një kuje këna fantazma në fush. Nërsa neshe asët me Laçin, Allah shpes 15 minutë që i parë, si thalë dhe për sërditi që i dha me rritëm lojës, e kërku me golin, më mas golit në duke sikur na u fika i botoni i ekipit. Me humbjen e pësuar ndaj Laçit, vllaznia ka zbritur në vendin e 4 të tabelës së klasifikimit, ndërkohë që për javën e 10 pret Partizanin në Loro Buriçi.